diku ofër 30 euro na bike person i morë. Grupin e parë që i kum pas, ne e kena fillu si studenta një band, edhe kemi bo shumë muzike dhe papare, po kena seru kualitet. Din, kush dhe që nga ka thirë në atë kohë, ishim studenta, kemi shku najher papare, najher me shpenzimet rrugës, deri erë puna me seruat kualitet dhe njerëzit me kuptu që na jena të punu për me pas sukses. A në bëjë mend, pagesin e parë për shambull? Pagesin e parë? Po. E di që tash nuk i di, diku ofër 30 euro nga bike person mi marë. Edhe një denimi policijës, në atë kohë një hamburger rrugës, shkojshin ato pare. A për kuptën, që ka që u konë që e paga jonë? A përdin, po na ishim happy se... Me shumë dashni e gjeni. Po, me shumë dashni se e nga mledh një band super mirë për muzikantëve, mu i me thonë dërmat mirë në Kosovë që jënë konë atëra bateristi, ka qenë Nesi Majuni, gitarist Astri Stafaj, Dardan Gjinulli në sakse, Hekuran Krasnishi, kënojke, unë e më piano. Do me thonë, e kemi pasbo një kombinim që funksionojke. Edhe shumë shpejt, e kemi lansu një produkt i cili neve nga ka dhesë spontanisht. Nga kena punu shumë në atë projekt, në atë kongë, e lansu në projektin këtu edhe i kam nëllqen me bo muzikë. E kishim një ofertë me bo muzikë nëllqin, 2004 ta është në pytje, viti 2004. 2004, oke. Edhe vishin njerëz atje, mu fotografu me neve, rrash mu do kje vetja si ajë mëngari nëllqin. Aden, që, a boni fo, ta shkallë, aden, s'kuptoj shasen. Shkallë bo, po. Edhe prej Kosovës në thishin, ej, ne përkrejt top lista ju, numër një, e fitun video festin, The Best Bands, di shka, u bonën këtu do, asi, na, s'ishim të vetëdishëm, aden. Gjithë shkave spontane dhe... Ma suksesit fillu në oferta dhe fillu na me gjallnu, do me thona dhe financiarisht. Kishim, mandej, paren e përdur me investu edhe në projekte tjera, me majt vetën, pak normal, pak mu veshe. A beden, se si student si ki pas këto farë lukse që... Po, publiku s'dina e student ti, apo je... Artista, apo po. A këshyrë që a ki veshe, a ki bu, si intereson që shqibu. A beson e fat, apo... A ta vash përgjizhën e sakta, apo... Po si jo, të tebi, kem se dimu, ma të sakë si asë njerë tjetër. A beson e fat, apo me ndonë që ne e vendosim për fatin tonë? Si edhe njerë? A beson në fat, apo me ndonë që na vendosim paka shumë për fatin tonë? Jo. Për fatin e se cilit vendos zoti. E shkrume. Si pas meje. Si pas që aty në gjithra unë e që kënë lezu, ta shumë se donë zoti, kretë ju keni me mdoshtë. Aftina e shumë e thjeshtë. Ata është anëvaret, a donë zoti që ju me mdoshtë, a është... Po prapë se prapë mendoj që edhe puna e njerit vendosë shumë sene,